Kandidati për deputet i Partisë Demokratike për Bulqisën e Qarkundibër, Edmond Isaku, ka vijuar me takimet e tij elektorale në fshatrat e njësisë vendore Zërqan. Takimin e radhës e zhvilloi me banorët të Krajkës dhe zonave përreth. Në këto takime, është shoqëruar nga kryetari i Partisë Demokratike Defrin Fiku dhe drejtues të tjerë të kësaj partie. Ky takim u zhvillua tek tre çezmat. Banorët pjesëmarrës në këtë takim e mirëpritën kandidatin Isaku, duke njohur atë me disa probleme që fshjetësojnë këtë komunitet, siç është infrastruktura rrugore dhe uji i pishëm. Kandidati për deputet i Partisë Demokratike, Edmond Isaku, në fjalën e tij, falenderoi banorët e këtij fshati, të cilët e kanë mbështetur për herë Partinë Demokratike që me krijimin e saj e deri më sot. Në këto 8 vjet qeverisje të Partisë Socialiste, asnjë nga premtimet nuk është realizuar. Ajo erdhi në pushtet me një bum premtimesh, por asgjë nuk u realizua. Një të vetë me nuk e ka realizua. Tha dhe bëjt 300.000 vende pune për ju, nuk bërja si vend pune. Tha dhe bëjt shëndetësi falas e dhe bëjt shëndetësi moderne, nuk bërja si gjë falas. Tha që dhe bëjt arsimin modern e nuk bërja si gjë. Tha që dhe bëjë infrastrukturë moderne me standarde, dhe ato nuk bëni asë i gjë. Kështu që mos plasim për ekonomin, që ekonomin me taksën progresive që aja aplikoj, e që gjithë Shqipërinë dhe gjithë Shqiptarë zero. Por nga ekonomia, nga ka zbrit në vitet 90. Edhe në këtë takim me banorët e fshatit Krajk, kandidati për deputet Isaku bashkëbisedoi me banorët e këtij fshati, duke u njohur edhe me kërkesat e tyre që kanë të bëjnë me infrastrukturën rrugore, ujin e pishëm e vaditës dhe disa shërbime të tjera. Ata i premtuan mbështetje kandidatit në zgjedhjet e 25 prillit, duke i thënë se kërkojnë mbështetje nga ana juaj për këto probleme që kërkuam. Nga ana e tij, Isaku u premtoi banorëve se mbështetja juaj më 25 prill do të më angazhojë më shumë në minimizimin e problemeve tuaja, sepse kjo është një harresë e pushtetarëve të këtyre 8 viteve qeverisje, të cilët kanë sjellë problem jo vetëm këtu te kjo, por në të gjithë qarkun e më gjerë. Prandaj ti bashkohemi ndryshimit duke mbështetur Partinë Demokratike dhe mua si kandidatin e saj për Bulqizën dhe qarkun.